Përreth 3 orë Dritan Prifti u pyet në drejtorinë e policisë së Tiranës në lidhje me letrën e Spartak Brau, se ai është pjesë e një komploti kundër Ilir Metës dhe qëllimi është destabilizimi i vendit. Prifti nga orët e qëndrimit para hetuesve ka patur shumë për të thënë dhe këtë e shprehu edhe në komunikimin që pati me gazetarët. Ish-ministri tha se nuk e njeh Vojsava Ismailin, ndërsa Kastrioti Ismailin nuk e ka takuar prej 10 vitesh. Madje shtoi se në arbitraz, ku biznesmeni Ismaila i ka hedhur shtetin shqiptar, do të mbështesë qeverinë. Unë nuk e kam taku në herë kur dhe nuk e njof bashkëshorten e Kastrioti Ismailek. Sqarova që edhe Kastriotin duhet kemë 10 apo 12 vjet pa e parë dhe pa e takuar në një herë. Nëse qeveria dëshiron që t'jem dhe unë një dëshmitar në kratë qeveris për arbitrajin që ka ndaj kompanis Dia, unë si ishë minister jam i gatshëm të ndimoj qeverin që mos t'i umbi këta 135 milion euro. Prifti odhi akuzat ashpra mbi Ilir Metën, LSI-n dhe Partinë Socialiste. Pavarësisht se ai është nga Skrapari dhe unë jam nga Myrzeqeja dhe ai për shkak të origjinës kërkon të ofendoj, ai nga Skrapari është, po deri ke ripi mezit më vjen mua. LSI është bërë si ajo gruaja që është martuar për herë të dytë, po që sa herë që i shkon mendja ke burri i parë, shkon përsëri edhe me burrin e parë. Kjo qeveri është destabilizuar. Janë dy parti në qeverisje, njëra vjet nga mëngjesi i darkë dhe tjetra dhunon nga mëngjesi i darkë me taksa, me gjoba. Ish-ministri shtoi në fjalën e tij duke thënë se do të shpërndajë një material filmik ku do të vërtetohet se deputeti i LSI-s Agron Çela ka marrë shumë të konsiderueshme parash nga Dia. Drejtori ekzekutiv i Dias sqaron që firma e Agron Çelës ka marrë 16.4 5 milion nga Dia. Ish-ministri përfundoi fjalët e tij duke thënë se do të rikthehet përsëri të dëshmojë në lidhje me aferën Çes. Ai pohoi se prokuroria tashmë ka nisur një hetim mbi veprimtarinë e kësaj kompanie në vendin tonë. Prokuroria pas ka filluar në fakt një hetim për Çezin dhe më kanë thirrë që unë për këtë fakt, pra për këtë hetim që nuk kishte lidhje sot në letrën e Braus, unë të vi sërish dhe të dëshmoj me të gjitha ato që di. Në ditët në vijim pritet të jap dëshminë e tij Spartak Brau, autori i letrës. Gjithashtu Kastrioti Ismailaj do të jap deponimet e tij në lidhje me këtë çështje. Aktualisht ai ndodhet në paraburgimin e Mine Pezës në kryeqytet.